Durrës je ti, ku ke qenë? Jam ke nona. Ah, ke nona, pse ku ke nonën? Ça veni? Në plazh. Në plazh, hata e morë dreqi duhanin, ta piv dreqin bajk, doli tabela. S'ka gjë. A me se sa gocë e keqe, po. Prap erdhe ti më të qifsha motrën me këto akante, do të qirë, do të bllokoj, do të qi familjen. Mos mu verë mu nga mrapa, se unë të qi motrën. Ta shkardhej motrën pje, ta rraf motrën karë. A me se sa gocë e keqe kjo, dhe që ngacmoj në herë kështu, po gocë e mirë me rëpë shpije. Nuk është shërbi. Është e drejt për drejt kjo, o vlla, nuk ka goca shumë si puna kësaj, kjo ti thotë gjona trojsh. A kupton? Apo jo, zemra, ku e ke atë të vogla, të shoqin tjetër? Në shtëpi. Do të kapin e kush do kapi pilli motrës tate, të qifsha rëp, hajde e bëjmë me lojë, kush hup, a kupton? Po hupe ti të më qish ti kari mu, po hupa unë të qijën pillin ty. Na hëngsh mutin. Na hëngsh karin. O hame se me dënim këtë shu është me lavë, se s'pëqine me vërtet. Mirë, fol mirë tash, se na hyn familjar këtu. E që kostumin e Erik, se na keni rrujt kar. Oh, që të marrë di portë më iku ja qifsha rëp. Që ajtë më që o Krisë na mytën foto. Ja ka blloku, që ka blloku o vlla? Na ka blloku Instagramin mrama, ai qa kari unë, më që më hangër bytha mu karamele. Edhe ky burrë është. e. Po si mër burrë se këta e kam taku nga afër, unë. Pidh është. Lafsh nga pidhi. Pidhe, ja ku e kam. Po, aty maje. A jem ato sot apo më duket mu? O firë, jo ta zemër, vllai, respekte. Mos ora që o Flori. Hiqe burrë është. Zirre o pidhi. E, a bëjmë lojë me dënim sonde? Ja. E bëjmë me dënim zirë pidhin live qimu. Po, a më se s'ka në gjë. Ke shumë humor. Tep 1, 2, tep 300 euro. Aha, 1000 euro më japësh ti mu, 20.000 euro se nxjerr. Po me 30. As 50, as 100.000. E nxjerr. As mi kene nxjerr pa lek. Hajde në Kajen, po nuk vinë Kajen, no shoku, o kam eksperiencë për jetë që më një. Si është? E, qa ke bo, qa ke bo në gjo? Në Barcelonë, që Shqipërie. Ja ka mundësi, këto dy ditë heqi emrin nga kërkimi atje, se do heqet emri, edhe do vinë Shqipëri fare, di qirë të mërzita këni. Do vinë Shqipëri fare. A? Për çfarë në kërkim? Po më ka zërë kërkim për punën e Aronit, me atë gjakftohtin, pa pas lidhje fare. Ta ke bo në gjo? Hiq për zotin qetësi. A si jem shkolla në punë, qa ka e në Shife botë? Greta, shife Greta. Shife Greta. Po, është varigaristi, be qenë? Jo, shife, shife, shife sa i shnosh është jeni si Greta. Ah, shofer kamioni, no? A je qi, thot njoni. Me ka e kere, qifsha motrën. Se mos e ke me këte, o karo, dil nga krahu tjetër. Je në Prishtinë fire. Qeni si Po të kismet e vjen në Prishtinë, se që kam frike. E, po që bëhet në i gjo? Asi gjëra, qetësi. Ti ka mundësi, ku të shof ty në botë kari i drun. Aha, bjerë me dorë. Ku të shof ty kam big respekt për ty, a kupton me dorën te kari. Nëse është pipi. Merë që në goj, merë. Ke skifo. A me që ke skifo, ti deshë mu qijet erë me mu varikarse. Unë? O ti, fol mirë, se s'kam dashur Jo, po plaka ime, po ti bre ti, se ti the, hajde shina, Plaka po jote si ishe ndoshta, po unë jo. të Plaka jote ndoshta, po unë jo. Plakës time ti hash mutin se ti shia ta rëp në pjo fol mirë se ta shkardhej nerën e familjes, si të fol me Gresën. Varikara se ta shi gjyshën vorr. Çfarë mos Fol ta mos se sport, nuk shajti një nga plaka, varikariste. Vetë te plaka ime, edhe unë të thash, ndoshta thash. Po jo nosha se ta fus karin në bythën, ta nxjerr mutin me zër. Po më qa Po, kari po, mu? skife. Pra më ma shaka bëjmë shaka më, jo me bo mu ashtu, se s'folini nga Fol mo. plaka. Mos fol më. A, karin pjell. Që i bën e qoj herë, e qini qik. Dobët. Ka rap luksi, ha? Sheikun me sheikun e ka pas fiksim sheikun. Pse s'ka ma respektu sheikun në burg në Itali? Ja maroja mas sheikut. Ha? Shkoja ke sheikun. Çka ke sheiku? Që du sheiku, nuk? Pse çka ka me gjithë e çuna merr marto me te? Po zemër, do martohem tash. Blerimin. Pa lena mërë burrë vari kari. Lena e burrë vari kari do burrë të shikat. S'përnemi me me gjona. Se vaj mos është një familjar i vetë, në ishin, në jo. Ku e gjetë të voglën, atë të voglën? Atë të voglën desha me qiun, po kishte frikë ajo, nga që ishte e vogël. Qa ishte ajo që po thoje? Se di më jo, po lënë vari kari. Atë të shoqën tatë desha me qi atë ditë, po s'do të tash me zorën se bëj. I tha, e du tha kështu, tha, nuk du direkt, tha, njift na të bona, karin pio, po po karin pio, thash. Po kari, po. Të rri unë thash, dy javë me ty të bo muhabet. Do me hap këmbë, s'do me hap këmbë, i thash. Po e lash, a kupton, nuk se mora, a kupton, se gacmova, se bona, s'deshi, s'deshi, më pjellë sëm, thash. Mirë, hi kam këtë tërsim gjonën. Ku di ik? Hi do dal. Ha? Ku po ikën moj? Do dal. Bye. Ta haciza të faj. Ja, pika tomati. Më kap kodën sa herë pordh me shqip shamotën, si ka mundësi. Ja kam sabatu së radin. Vari kar, se po që pati ajo? Që kush ka hy? Që kush ka hy o çuna? A, me ku je? Nëse po ta kthej follower, se pas kem lënë follower back. Sa e ndez? Qa po? Qëne me tre vetë, ka ra fama? Yeah, something like that, innit? Sa e ndeza live-in, bro. Ja, qa po, si je? Rregull, ti? Për sa mu të hapi live o Kristo? A i bone kërkes? Më kanë bloku Instagrami, se ti merr vesh nga Instagrami. E, për disa kohë. E, ma kanë bloku më Instagramin, a në Hmm? A në kanë bloku më Instagramin se nxorra karin foto, karin time dhe ma kanë bloku. Për sa mu të hapet? I don't know, bro. Nuk marr vesh nga këto nxirje kari. unë. Unë nuk thash nxjerrje karin, thash sa më për live-in. Po thash, për qa ma bllokun? Je, po nuk marr vesh, bro. Mase këta kanë mbyll, s'lejohesh më kur në Instagram. Jo, ma kanë bloku live-in. Je, pastaj do të provojnë me të blloku atë tërë Instagramin, innit? Po, s'ta thot sa dytë aty, nuk e di, pra për momentin ma kanë bloku, s'ma nxjerr fare aty për me hym live. Ja, atentatërot. Atentat në djekshin rëp. Qa dik me ka marrë. Plagosën live buq, Gucci. Ka më ftofje më gjaks. O më di. Ligu po të shanë me li. Oj ta qi, moda ta shkardhej shi jak se më pjellë rëp qi. O rëp të mosa kam qerë zhu. Atentat Gucci live. Fut Freden. Plagoset Gucci. O rëp të... Më thire kokës do vdesë është në drejtar. Adja që me dhja, marë kanë t'i kërkojnë falje. Qa pate pse ike? Bro, qa ke, bro? Like, nuk po të kuptoj. Ku je ty ke? Që je ty në baqe? Pse, qa ke, bro? Jo se shoh ato rrushin, aty që janë ato, dek të rrushit. Po qa bën aty në fshatë, nuk mërzitesh ti e? No, më pëlqen fshati shumë. Pëlqen ajri i pastër, a vjen era naftë atje apo ja? Jo, era bajgo. Ah, si një afër naftës. No, këtë jemi Fut rritë me Fredën, bajgo. fut. Si Fred fus mor vlla, po i kër bursës futet ajo në live, o vlla, futet shoja ma vonë. Çka ke bën gjë, mirë ke qenë. Mirë, stu, do si u është mirë ti, apo vetëm do vazhdosh me këto intriga? Jo më çaj intrige, më por si qive rap, ti do të bëj intrigë, ti më intrigas unë. Okay. S'bëj intrigë ty unë, o vlla. O TikTok univers, kush e gjujti? Ta fut në i shoqe, a ke në i shoqe? Angjon. Angjon e. Doli tabela, ku i doli tabela? Po, Ku i doli fare. tabela? Gucci si jeti. Po jeta, ha, Haje, çfarë? shpjegoje Gucci të se Gucci nuk më njeh mirë mu. Kam lozje me Gucci kështu, po nuk më njeh mirë Gucci. Ku ti gjon kur ke lut me Gucci një Kam shkret? lozur përpara, ti ke qenë mrena. Kam lozur. Jeta është gocë e mirë jeta, është rob i mirë. Ka zemrën e mirë. Nuk ngasmo njeriu në këto, s'jam unë për Është ngasmo njerëz. galbasani, nuk është e djallëzume. Kam çka me them këtu, Do, unë, më bin doli qafë shumë tabela, njerëz, thot. më shajnë shumë e më shajnë, unë s'kam tabel. O Doli Gucci, tabela pse pordhë ta thot. pruf marri, o Gucci, marr tes ky viti ty me gjithë farin, inshallah surpriza paçi, të mirat paçi, 2026 është numër çift. Inshallah çift, i bie të dy. Inshallah dhe ti me i gru dhe fari po. Si çift unë çift me këtë? Është jo, është vit çifti, 2026 çift. Inshallah me i gru të hajt. Po në gjo, kyço, fol në gjo, se ngel ashtu si me mec. Fale Gucci, fal. Ore, zemra, qa po bën? Qa po bën? Sa herë Jemi. pordhë, burr vjen me kullit. A doni me.